Faza e parë mbikëqyrjes me radar dhe kamera të aksesit rrugor përfshin gati 200 km të vendosura në autostradat më të mëdha që lidhin qytetet e vendit. Sipas trendit të mbikëqyrjes së punimeve të hapura nga Autoriteti Rrugor Shqiptar me vlerë 27 milion lekë, do të vëzhgohet me kamera dhe radar autostradat Tiranë-Durrës, Tiranë-Elbasan, Fier, Vlor dhe Lushnë-Fier. Në total janë 14 takse me trafikun më të lartë të mjeteve ku përfshin edhe rruga Irinasi dhe Vorah me Taq. Në Durrës do të monitorohet rruga e plazhit dhe mbikalimi i Shkozetit deri në Plepa. Do të monitorohet gjithashtu edhe KV Rrogozhin. Qendra për monitorimin e trafikut u ngrit përmes një tenderi që kushtoi gati 20 milion euro. Sipas tenderit, firma kontraktuese duhet të ndërtojë një rrjet kamerash me 14 takse të mësipër me rrugët të cilave pasqyrojnë ecurinë e trafikut në qendrat e kontrollit. Puna për ngritjen e rrjetit duhet të zgjasë 2 vite dhe para do të jepen nga buxheti i shtetit.